Zakonisht në fillim të kësaj jave do të flasim për raportet me Greqinë, dosjet e vjetra që kanë mbetur pezull prej shumë vitesh dhe dekadash, dhe që po tentohet të zgjidhen duke i rinisur negociatat me fokus kryesor, sipas asaj që njoftojnë mediat greke, çështjen e kufirit detar nisur nga vizita e ministrit të mbrojtjes të Greqisë Nikos Dendias, dikur ministër i jashtëm, i cili viziton sot Shqipërinë, por për të folur jo vetëm për kufirin detar, gjithmonë sipas mediave greke, por edhe për çështje të tjera, marrëveshje ushtarake mes dy vendeve, për të analizuar të gjithë çështjet e mundshme. Do të flasim më mirë se me këto tjetër me generalin e nderuar Det Prenga. General, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. General, ju e njihni çështjet mjaft mira si në aspektin ushtarak, por keni qenë pjesë, në mos gaboj, në 2014 apo 2015 edhe të një komisioni teknik për negociatat me Greqinë, në mos gaboj atëherë për Varrezat, që ju keni deklaruar disa muaj më parë. Kjo marrëveshje, kjo vizitë sot e Nikos Dendias, mendoni që vjen për çështje të detit, jo vetëm të detit, për çështje që na lidhin me Bashkimin Evropian, pasi disa javë më parë kishim lajme që qarkulluan që Greqia kërkon që 200.000 shqiptarë që ndodhen atje me dokumentat quhen si minoritar, pra apo për marrëveshje ushtarake, çfarë ka ndodhur kohët e fundit, ndoshta ajo që ndodhi në Pashaliman, që aty po vinë italianët, ndërkohë që në mos gaboj janë dhe turqit mbi kokën e Greqisë, mund ta themi në mënyrë figurative. Pra në tërësi, për çfarë po vjen ministri i mbrojtjes? Është krejt normale që vendet mes njëra tjetër të kenë shkëmbim eksperiencas dhe marrëveshje mbi bazën e interesave reciproke. Kjo ka qenë, është dhe do të mbetet sa shoqëria njerëzore dhe vendet e kombet të jenë të tilla, pasi është shumë e rëndësishme në të gjitha, dhe një nga shtyllat kryesore të politikës së ditës ka qenë dhe është dhe do të jetë, është dhe marrëdhëniet ndërkombëtare dhe marrëdhëniet diplomatike mes vendeve. Aq më tepër me vendet fqinje që duhen mbajtur gjithmonë nën vëzhgim, nën kujdes, dhe të ketë një platformë e strategji të detajuar, dhe ajo çfarë është më e rëndësishme të ketë një vazhdimsi, nuk mund të luhet me politikën e jashtme dhe të fqinjësisë veçantë dhe të interesave të kombit, nuk mund të luhet mbi bazën e parimit që jam unë sot dhe do të bëhet siç them unë. Aty do të ketë një strategji dhe mbi bazën e kësaj strategjie të zhvillohen në vazhdimsi planet e veprimit dhe të ndiqen në vazhdimsi pastaj marrëdhëniet dhe realizimi reciprok i detyrimeve të palëve. Në politikën e jashtme dhe në fushën diplomatike, ajo çfarë është më kryesorja është reciprociteti. Por për fat të keq, këtë reciprocitet e dinë teorikisht të gjithë, por fatkeqësisht jo se e zbatojnë dhe kërkojnë të përfitojnë padrejtësisht dhe në një farë mënyrë të përdorin mjetet e presionit kur ato ju vjen momenti. Në këtë rast do thosha konkretisht për pyetjen tuaj me shtetin grek. Dihet tashmë që nga historia që marrëdhëniet përgjithsisht diplomatike dhe të shkëmbimit reciprok me Greqinë i kemi patur me luhatje dhe me ngjitjet dhe zbritjet e tyre në momente të caktuara kanë shku edhe në pikë kritike. Nuk flas marrëdhëniet mes popujve, po flas marrëdhëniet në fushën e diplomacisë. Dhe kjo vjen kryesisht për mungesën e vizionit të qeverive respektive dhe do thosha pak më tutje edhe për shfrytëzimin në maksimum të atyre kërkesave dhe momenteve dhe presioneve që i vjen njërës palë apo palës tjetër. Natyrisht që nisur nga historia, nga numri popullsisë, nga pozitat gjeostrategjike, nga zhvillimet ekonomike dhe gjithçka tjetër, ne nuk mund të krahasojmë me shtetin grek në çdo aspekt e nivel, pa folur pastaj për pjesën e lobimeve dhe mbështetjeve, sepse ato janë krijuar prej kohësh dhe vazhdojnë të ushqejnë në mënyrë krejt normale. Ne për shumë vite, deri në vitet 90, ne izoluam vetveten dhe rrethuam, si po themi me tela me gjëmba në mënyrë simbolike veten dhe shkëputëm kontakten me botën e jashtme dhe kjo na ka kushtuar dhe do të na kushtojë ndoshta jo pak, por edhe shumë vite të tjera për të arrimar veten, nëse do të jemi me fat e do të zgjedhim liderit e duhur në krye të vendit.
qoftë majtas, qoftë djathtas apo të qendrës, të cilët jenë vizionar dhe të punojnë për kombin shqiptar, dhe të punojnë për vendin dhe mos të mendojnë të punojnë vetëm për veten e tyre. Për ta ardhur konkretisht tek vizita e sotme e ministrit të mbrojtjes, ish-ministri i jashtëm, siç ju theksuat Dendias, unë do thosha që ai është një njohës shumë i mirë i situatave, pasi ka eksperiencë të jashtëzakonshme në diplomaci dhe jo pa qëllim ka kaluar tek pjesa e mbrojtjes tashmë dhe ai Më duket se ka rrënjët edhe nga jugu. Absolutisht, i nje me detaje dhe di se ku të përqendrohet, e di se çfarë të kërkoj. Po, konkretisht sot, ndoshta po vjen për të shtyrë atë autorizimin e presidentit që të dërgohet çështja në Hag apo në Hamburg? Unë mendoj se sot vjen në vazhdim e vizitës që bëri kryeministri jonë në Greqi, të problematikave dhe të diskutimeve që ata kanë patur mes kryeministrave, dhe jam i bindur që ai vjen për shumë çështje. Në agjendën e tij do të ketë gjatë takimit me ministrin e mbrojtjes zotin Nufi dhe me kryeministrin, jam i bindur që bashkë me delegacionet e tij do ketë e do trajtoj shumë problematika që tashmë janë të njohura edhe për qytetarin e thjeshtë në lidhje me mes Greqisë e Shqipërisë, por ajo çfarë do të zej pjesën e luanit në bisedime dhe kërkesat që ata dështrojnë lidhet me marrëveshjen e detit të dakordsuar në 2009, të rrëzuar nga gjykata kushtetuese, të rikthyer përsëri në bisedime 2017 dhe tashmë prej asaj periudhe rikthehet tani në tavolinën e bisedimeve. Për çfarë arsye? Është një mjet presioni që i bëhet Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe qeverisë shqiptare për të marrë maksimumin pala greke, për arsye se ne tashmë po i afrohemi çështjes së antarësimit në Bashkimin Evropian. Dhe me gjithë diskutimet që thonë Bashkimi Evropian, përsëri ka ngel ajo vetoja e famshme që Greku apo dikush tjetër nga vendet mund ta përdor për t'i bërë dëm Shqipërisë dhe shqiptarëve. E në këto kushte ai vjen për të marrë maksimumin nga kjo marrëveshje. Detyrimisht që pala shqiptare do thosha unë, jo si ekspert deti, por mbi bazë e informacioneve që kam, mendoj se ka gabuar për sa i përket rënies dakord për ta dërguar çështjen në gjykatën e Hagës ose në Hamburg, aty ku do të gjykohet, pasi aty unë mendoj se do të jemi të humbur totalisht për vetë faktin se ne nuk kemi eksperjenca në për këto lloj gjyqësh e para, kurse Greqia në raport me ne ka shumë herë eksperjenca, pasi ajo për vetë pozitën gjeografike, ishujt e shumë, tërsin e detit dhe të ujrave, problematika që ka patur në vazhdimsi edhe me fqinjë siç është Turqia, edhe me ne, dhe jashtë rikthyer një çështje për të cilën ai e përdori në momentin kur ne do të pranoshim në NATO, në Aleancën e Atlantikut Veriut në 2009, ai mori 2 në shkëmbim të heqjes së vetës, mori 2 marrëveshje shumë të rëndësishme për të sotmen dhe të ardhmen e Greqisë dhe në dëm të Shqipërisë. Siç që ajo marrëveshja detit dhe ajo siç e theksuat ju, marrëveshja e mes 2 qeverive për të rënë grek në luftën italo-greke 40-41 territori shqiptar, ku unë kam patur fatin e mirë dhe jo tillë të jem të kryesoj delegacionin shqiptar 2 herë në takime me palën greke dhe aty kam parë se si e çfarë ata kërkojnë me këmbgule për të marrë maksimumin pa pyetur fare për marrëveshje ndërkombëtare që ata vetë kanë nënshkruar apo marrëveshje mes palëve që përsëri vetë i kanë nënshkruar. Kishte presion në ato takime apo gjithçka ishte vendosur lart edhe ishit për formalitet, domethënë pjesë e delegacionit të dy palë. Ne ishim delegacion dhe grup teknik në zbatim të marrëveshjes së tashmë kish marrë rrugë, kish marrë dhe miratimin e parlamentit dhe ajo tashmë në aspektin ne nuk kishim asgjë për të ndryshuar, thjesht dhe vetëm teknikalitetet për t'i parafruar në bazë të marrëveshjes dhe detyrimeve të palëve, por edhe aty duke shhapur tensioni, kërkesa, si thush, pjesa dhe presioni për të manipuluar dhe për të marrë maksimalin e mundshme dhe për të dalë jashtë kornizave që ligji dhe aktet e tjera nënligjore e kishin përcaktuar. Dhe kjo për fat keq ka të bëjë nga pjesa e asaj që e përmenda pak më herët,
Nëse nuk ke një strategji të caktuar mirëfilltasi, dhe nëse nuk ke metodat dhe taktikat që përdor për zbatimin e kësaj për të qenë në vazhdimsi të gjitha çështjet që kemi me palën greke, për t'i ndjekur në vazhdimsi, nuk ka rëndësi kush është qeveria e majtë, e djathtë, e qendrës apo kushdo që tjetë. Pra kemi unitetin si që kanë grekët në raport me ne, pavarësisht është atje Syriza, Neodemokracia apo për mua strategjia dhe vazhdimi i zbatimit të planeve nuk do ta prish kurben për asnjë arsye. E para dhe e dyta, këtu flitet në emër të kombit, në emër të vendit, nuk flitet në emër të partisë më, por ne për fat keq kemi ngel akoma në nivelet e partisë, për sa kohë kryetari i partisë është kryeminist, është president, është kryetar gjykata, është gjithçka. Dhe për fat keq, kjo ka ndikuar negativisht dhe ata nuk dinë të frenojnë, edhe ekspertët që i kanë në krah shpesh nuk i pyesin sepse bëhen ata të gjithanshëm, të gjithditur, edhe si mund të themi si i dërguar i Perëndis në tokë. General, ju e thatë, teksuat pak më lartë drejt eksperiencën e palës greke në këto procese, aq më tepër konfliktet me Turqinë, që do ju pyes edhe pak më tej nëse kjo tani rikthehet edhe për shkak se Turqia duket po miraton një ligj që t'jap të drejtë Erdoganit, pra që të shtrihet automatikisht deri në 200 milje. Por ne këtu në Shqipëri nuk kemi shumë eksperiencë apo edhe nuk pyeten ekspertët që ju thatë me qëllim për t'ju shmangur kësaj, duke marrë pakon gatshme siç vjen nga Athina me kërkesat e saj për ta pranuar. Ne vërtet nuk kemi eksperiencën e Grekut apo vendeve tjera siç është Italia, apo për arsye të pozitës gjeografike, pozitës gjeostrategjike, të peshës që kemi në arenën ndërkombëtare, të gjitha këto janë faktorë që ndikojnë për të mos patur atë peshën që vërtet do të donim ta kishim ne. Por nuk është vetëm kjo arsye. Arsyeja më e rëndësishme është ajo që ndikon drejt për drejtë është që ekspertët dhe ata që zgjidhen nuk zgjidhen ekspert, por zgjidhen ca yes men, ca njerëz të cilët kanë detyrime përballë kryetarit apo përballë partisë, dhe për fat të keq ata edhe nëse kanë ndonjë ekspert për një interes, për një kompromentim, për një joshje, duke mos menduar gjatë, por duke menduar thjesht dhe vetëm për interesat e tij të çastit, kam bindjen që të gjitha këto kanë ndikuar që ne të mos jemi serioz edhe kur ndërtojmë delegacione apo kur ngrejmë grupe ekspertësh. Pasi ekspert kemi sa të duash, edhe me eksperiencë ndërkombëtare, por këtu ekspertiza nuk është aq e rëndësishme sa është e rëndësishme t'i kthehemi fakteve dhe dokumenteve, të cilët janë përcaktuar që nga viti 1925. Pra, ka shumë dokumenta edhe të përcaktuara ndërkombëtarisht që flasin hapur, sepse po qëse një precedent i tillë miratohet e përfiton padrejtisht pala greke, ky precedent merret pastaj për të ndjekur, për të zbatuar edhe në territorë pjesë të tjera, por edhe me vendet e tjera, se i referon thon precedenti filan, po pse mos ta bëjmë tash edhe këtu. Mund përdoret edhe nga Turqia, me Turqinë pastaj. Pa diskutim, mund përdoret dhe kjo mund të përbëjë një nga shkaqet për të shpërthyer dhe për të patur konflikte. Mund të ketë presion nga Turqia tek ne, tek pala shqiptare për këtë që ta zvarrin? Nuk besoj se do ketë, pavarësisht se kanë edhe ata ndikimin e tyre, dhe nëse jam i bindur nëse ushtrohet presion i pamatur e pa kufizimi nga pala greke, jam i bindur që pala turke, nëse i kërkohet, ajo do t'jap e do të ndikoj pa diskutim. Çfarë shihni ju le fakti që në krye të Ministrisë së Jashtme tani është Ferit Hoxha, që dikur ka qenë pjesë e atij pakti që u rrëzua nga gjykata kushtetuese? Unë nuk dua ta paragjykoj, as ta anatemoj, ai ka eksperiencë, nuk i mungon eksperjenca, nuk i mungon dijet, nuk i mungon njohurit, edhe konkretisht për këtë pikë dhe situatë, por edhe në aspektin e diplomacisë, sepse ai ka një ecuri si diplomat i mirëfillt, është rritur, për sa i përket çështës jam i bindur që ai ka njohuri e një mirë me detaje se sa i ndikuar do jetë dhe sa do ta noj nga pjesa e politikës dhe jo e ekspertit dhe jo për të mbajtur e ruajtur atë për të cilën është në atë detyrë, sepse ai është në atë detyrë për të përfaqësuar interesat e popullit shqiptar, e më gjerë të kombit shqiptar në marrëdhënie dy palshe dhe për të treguar i matur, i kujdesshëm dhe diplomat i vërtet
për sa kohë është në atë funksion. Gjithsesi, kjo ngjelet për të parë se si konkretisht. Por unë shikoj mënyrën se si kryeministri është shprehur. Pastaj edhe pjesa tjetër e përkthejnë në plan veprimi, unë shikoj tashmë vendimin e marrë që çështja pala shqiptare të jetë dakord që çështja të shkojë në Hag ose në Hamburg, ku janë dy qendrat që merren e trajtojnë këtë çështje. Për mendimin tim, unë uroj që të mos dalë kështu, por për mendimin tim pala shqiptare është totalisht e humbur. Më keq se në 2009-ën? Jo më keq, por në ato parametra, për atë zonë, në ato parametra do vej. Dhe pra 2009-ën aty apo pak më mirë? Aty në se 2009 do shkoj, dhe për fat keq aty bëhet fjalë për jo vetëm për një territor i sasi milish deti. Aty bëhet fjalë që janë 3 nivele shfrytëzimi që së shpejti do të vinë, edhe janë përcaktuar me sa unë di e informacion kam edhe kompanit se kush do të vijë për të bërë çpimin. Pra bëhet fjalë për naftën, për gazin, për pasuritë e detit dhe për fluturimet në atë sipërfaqe në qiej, të cilët kthehen në pronë territoriale e Greqisë, që fitimet do të jenë për atë prallore, por gjithsesi kjo ngjelet për të parë dhe unë uroj që mendjet e kthjellta dhe të qeta të ndikojnë dhe të marrin vendime që të mos i dënojë historia në të ardhmen. General, për sa milje bëhet fjalë që është e diskutueshme? Unë nuk e kam në shumë shifre tashmë në konsiderace sa është, për momentin nuk më kujtohet, por nuk ka rëndësi pjesa e shifrës se sa e precedentit, ku ti kërkon të shtrihesh dhe ndryshon rregullat bazë të matjes se ku fillon. Fillon pra drejta bazë, drejta e barabartë apo vija e drejtë. Të 3 elementet që merren, ti i ndryshon këta në interesin tënd, duke marrë për bazë një ishull Otonaj që më kujtohet tash si emër, edhe një ishull tjetër që ka, nuk e di, s'ka me kohë të ndryshme rreth 300 banor, që nuk ka asnjë lloj vlere, kur do shta Allah ata të vendosur me qëllim? Po, kur kjo ndarje me Italinë, me Kroacinë, me ne, me Grekun, nuk janë përdorur këto format ndarjes detit, dhe për sa kohë nuk përdoren, e ndërkombëtarisht njihet se kush është, sa ato janë përcaktuar se detet janë më përpara se sa ka ardhur njerëzimi, dhe detyrimisht që njerëzimit janë dashur pastaj të vendosë ca rregulla që të ketë ujërat territoriale, ujërat ndërkombëtare dhe pala tjetër që është përballë ujërat përsëri. Mund të jetë edhe një shtet i tretë mik me të dyja palët që ta ndaj këtë punë pa shkuar për poshtë Evropiet? Nëse palët bien dakord dhe i kërkojnë negociata, por negociatori i tretë duhet pranohet nga të dy palët. Kështu që unë e shoh nga pala jonë mundet, por nga pala grekut unë nuk e shoh të mundur një gjë të tillë, sepse tashmë ata e dinë me detaje se ç'do të thotë një palë e tretë dhe nga do anoj. Kështu që duke ditur përfundimin e një negociatori të tretë për të ndërhyrë këtë mese, për ta parafruar palët e për të ulur në tavolinë e bisedimeve, unë nuk besoj se pala greke do të bie dakord, edhe detyrimisht që ata do të kërkojnë thjesht dhe vetëm të drejtohet gjykatës së Hagës, ku ata do të vendosin mbi bazën e eksperiencës, por kam bindjen që pala greke e diplomacia atje, e lobi grek, e eksperienca, e shumë kushte e faktore rrethana të tjera do të ndikojnë drejt për së drejti, ku ne do të ngelemi pa mbështetje dhe nuk besoj se do të arrijmë të marrim atë që dëshirojmë e atë që na takon në këtë aspekt. Po ndërhyrja amerikane, të kompanive amerikane për kërkime aty, mund të jetë presion që edhe pa u ndarë deti, të vazhdojnë gërmimet? Kam bindjen që në pjesa amerikane nuk besoj se do të jetë e përfshirë kaq fuqishëm, sepse këtë punë ka bërë lobi grek, që është jo pak i fuqishëm në Amerikë. Dhe duke bërë këtë, ata përgatiten, nuk vjen si një rufe në qiell të hapur. Ata përgatiten dhe vjen momenti, e mbajnë në syrtare për 40 vjet, 50 vjet, 100 vjet, një shekull e mbajnë, dhe në momentin kur vjen kërkesa e palës shqiptare apo e dikujt tjetër shteti, vjen kërkesa për të patur një miratim dhe një dakordsi nga pala greke për të mos vendosur veton, si për NATO-n ashtu edhe për Bashkimin Evropian tani që ka ardhur aty afër,
detyrimisht që ata i hapin zyrtarët sepse kanë arkivat dhe memorien e kanë të kthjellët dhe nga brezi në brez transmetohet e nuk fshihet si tek ne që kur vjen një parti në pushtet, aty fillon të rrotullohet bota, kur ikën kjo vjen tjetra, aty thot fillon të rrotullohet bota, dhe për fat keq ne humbasim atë që është më e rëndësishmja, memorien e kombit, memorien e vendit dhe as pjesën e historisë, se nuk po flas për pjesën e dokumentave të diplomacisë, por dhe pjesën e historisë, të cilët ne mësojmë në shkolla, për fat keq deri tani edhe historia e popullit shqiptar që kemi këtë emër sot, po duke filluar nga Pellazë deri sot ka copza, por nuk ka një histori reale të vërtet ku mund brezat të futet në kurrikulat e shkollave të mësohet dhe t'i referohen për çdo rast. Kjo është historia e popullit shqiptar dhe nuk mund të zhbëhet. Gjithsesi, ata e përdorin detyrimisht që nuk e kanë të lehtë sepse po të bëhet historia e popullit shqiptar nga Pellazë deri ditët e sotme, atëherë do të hiqet e do të shuhet një pjesë e historisë së tyre. Kështu që ata e dinë mirë këtë dhe duke e ditur e mbrojnë me fanatizëm dhe kërkojnë të bëjnë presion për çdo rast të dhënë kur atyre ju vjen momenti që ne ju kërkojmë që për të mos vendosur veten dhe për të na mbështetur në antarësimin e Bashkimit Evropian. Ai thotë unë do të mbështes, nuk do të vë veten, por dukna. Pra për ta mbyllur këtë çështje gjeneral, ju thoni që duhet ja lënë gjeneratave të ardhshme për ta zgjidhur dhe të mos e japin si koncesion për të pranuar hyrjen në Bashkimin Evropian. Unë do mendoja thjesht personalisht me aq informacione e eksperiencë sa kam në momente kyçe të kthesave historike që vendosën fatet e kombeve, jo vetëm Shqipërisë, politikanët, diplomatët, vendimmarrësit nuk kanë shpatulla e këllçe kaq të forta për të mbajtur pesha kaq të rënda vetëm. Kështu që duhet jenë të kujdesshëm, duhet maten mirë dhe tek e fundit të përdorin atë mekanizmin e famshëm që e ka përdorur gjithë bota dhe ka dalë e suksesshme, të përdorin referendumin, mos të mbajnë barra të tilla të cilat nuk u mbajnë këllçet dhe do të jenë të nxirr për tërë historinë e vazhdimsinë e kombit, sepse ne nuk jemi të përjetshëm, por kombet janë të përjetshme, partitë vinë, ikin, ne jemi nesër s'jemi, pra nuk mund të ndryshojmë ligjet e natyrës, kurse historia dhe kombet nuk shuhen për mbi dhe. General, për çfarë mund diskutoj ministri i mbrojtjes në Tiranë për tek kësaj pjese që duket se kjo është de facto, po de jure ka ardhur për mbrojtje, për sigurinë, ku ne jemi në gjendje lufte. Pra, ka diçka që ka lëvizur në raport me ne? Nuk e di, hapësirën ajrore e kanë akoma ata apo dikush në shtetë tjetër? E kanë ata me rotacion mes Italisë dhe Greqisë, pra 3 muaj ndiqet ose me muaj ndiqet mbas si e kanë rregullat NATO-ja. Pra, ajo ndiqet në një mënyrë apo në një tjetër, kontrolli i hapësirës ajrore mbahet sepse ne nuk kemi kapacitetet e nevojshme. Dhe detyrimisht ata marrin detyrë nga NATO, nga strukturat drejtuese si Komiteti Politik dhe ashtu nga Komiteti Ushtarak dhe strukturat drejtuese të forcave respektive dhe bëjnë kontrollin e hapësirës ajrore të Shqipërisë. Është baza e NATO-s në Aviano, mos gabohen, dhe Larisa. Kështu që në këto kushte ne diskutojmë, kemi duke filluar nga programet e shkëmbimeve të eksperiencës dhe të studentëve që studiojnë në Greqi, në Akademinë Ushtarake të Greqisë, duke filluar ke stërvitjet e përbashkëta ku NATO është udhëheqëse, ke shkëmbimi i eksperiencës mes strukturave kryesisht akademike dhe pjesa kryesore që është ajo e fundit është pjesa e shkëmbimit të marrëdhënieve në fushën dhe çfarë shikohet me interes reciprok në fushën e industrisë të zhvillimit të industrisë ushtarake, që ne jemi, si thosh, në sapo ka filluar në lindje të saj. Jo se nuk kemi pas përpara, po tash është kthyer vëmendja edhe më fuqishëm. Detyrimisht që pjesa nuk u mbetet tyre pjesa e ligjit të luftës dhe shumë problematika të tjera që janë në agjendën dhe mbeten prej kohësh në marrëdhënie të ngrira mes Shqipërisë dhe Greqisë, kam bindjen që këto ju mbeten në nivelit të kryetarëve të shteteve, të kryeministrave për të diskutuar, sepse po nuk morën drejtën jeshile, kam bindjen që nuk është në tagrin e ministrave të mbrojtjes për të hapur tema të tilla dhe për të diskutuar, pasi ata nuk janë vendimmarrës, thjesht janë teknicien që mundet nëpërmjet ekspertëve të çojnë mendimin e tyre kur kryeministri, kryetari i qeverisë tua kërkojnë. Du them edhe diçka për ta mbyllur për Pashalimanin, e ka shqetësuar
edhe shtimi i pranisë Italisë aty përveç Turqisë? Të gjitha vendet, duke filluar jo vetëm këto që kemi ne, si mund të themi, në kufi, por dhe ato të cilat kanë investuar në Shqipëri dhe cili do vend e shtet që investon, ka keqardhje dhe shpreh keqardhje në prishjen e një marrëveshje, në një kontrate që nënshkruan. Pashalimani fillimisht ka qenë një kompani e fuqishme hollandeze në nëpërmjet shtetit që janë nënshkruar dhe janë ndërtuar disa anije, nga të cilat 4 i kemi ne, dhe të tjera që janë shitur nëpër vende të tjera. Dhe kanë pas krijuar një eksperiencë dhe një bazë shumë të fuqishme për prodhimin e anijeve në vazhdimsi. Kokat e nxehta të politikës shqiptare me një trënd lapsit e shkëputën marrëveshjen në mënyrë të njëanshme dhe të gjithë ekspertët dhe specialistët, qofshin shqiptarë, qoftë tu që ishin përgatitur, të gjitha ikën në vendet e tyre, një pjesë shqiptare kanë ikë në Itali. Pra nuk kishte pse ta fillojmë nga e para dhe një herë. Dhe kjo është gabimi për mua i vendimmarrjes politike, në nivel politik thas gjithmonë, që zhbëjnë ato të cilët njerëzit i kanë krijuar me mund, djerës dhe sakrifica, por ka dhe një kosta financiare. Kështu që jam i bindur që edhe pala turke, edhe Italia, edhe Hollanda, edhe Greqia, të gjitha vendet kanë interesat e tyre dhe kur ulen e bisedojnë, parësore është aspekti ekonomik. Dhe të gjitha përfaqësive diplomatike që janë vendosur të akredituar në Tiranë dhe konsulat që janë jashtë Tiranës, punën e parë që bëjnë, përveç atyre shërbimeve të fshehta që ato nuk i deklarojnë, është aspekti ekonomik dhe i përfitimit për vendin e tyre. Ky është roli vendimtar dhe këtë duhet luajë. Nëse nuk e arrin këtë, atëherë një diplomat nuk ka arritur asgjë, ka mjaftuar vetëm për të marrë atë përfitimet dhe privilegjet që ka nga detyra dhe puna e tij për mua shumëzohet me zero. General, të falenderoj shumë për bisedën, për mendimet tuaja, për ekspertizën e gjatë të vyer, të çmuar, mjaft të vlefshme, aq më tepër në këto momente që ata që janë në krye të shtetit duhet ta dëgjojnë me mjaft vëmendje, sepse ekspertët të tillë janë të rrallë dhe aq më tepër dhe flasin për advetar. Kështu që unë të falenderoj shumë. Gjitha do të jenë bashkë, falenderit juve në kompleks për interes të kombit, në interes të vendit. Falenderit shumë, generale, dhe të uroj fundjavë të këndshme.